14 herë i vjedhur asnjëherë ai duti kapur, nga artan fuga. Dyqanet ishin pronë publike, pra edhe të miat. Mi morën dhe u dhanë atyre që ishin shitës atje, pra atyre që na shërbenin. Hajduti iku në drejtim të paditur. Atyre që ishin në pallate dhe që paguanin qira, u dhanë shtëpit pothuajse pa para, kurse ne, që kishim paguar qira, por në një apartament, jo pallat, nuk kapëm asgjë. Dolëm me nga një apartament mangët, na e vodhën. Tokat bujësore që ishin të fermave, pra pronë publike, u dhanë atyre që punonin atje dhe pavarësisht se edhe unë kisha pjesën time. Ma vodhën edhe tokën, asnjë gjurm hajduti. Pronat e tokës të sërgjyshve të shpërndar tek ish kooperativistët, t'i gëzojnë, por mua mu vodhën në formë plaçkitjeje. Ndërmarjet publike që ishin të gjithve, u privatizua në favor të ish drejtorve, mi vodhën edhe mua, hajduti për sërinu ku kap. Tenderat e privatizimit që u dhanë për miqësi dhe farefisni, të mirën publike, ma vodhën pjesën time, hajduti iku në një makinë pa targa. Bonot e privatizimit mi dhanë, por ato u zhvlerësuan brenda një muaji, dhe vlera e tyre mu vodh. Hajduti nuk u gjend. Mu vodhën ajrin, pamjen e malit, diellin mazum pallatet. Mu vodhën pranë atyre në qytet. Hajduti nuk u kap akoma. Deshën të më vjedhin dhe detin, por mbeti në tentativë. Hajdutët u bën ambasador, pra ikën pa u lagur. Mu vodhën dhe nja 2000 dollar të sudja, mirë ma bën. Sa hajdut vajtën dhe morën parat e mia. Janë politikanë që hiqen se bëjnë teori të madhe dhe parimore gjoja. Pyesni sudën për ta, bëjnë sikur nuk janë hajdut tani. Më vodhën edhe lekët që paguaja 10 vjet për taksën e pronësisë të apartamentit të blerë që ma mernin edhe pse apartamentin nuk ma hipotekonin. Hajduti nuk ishte lënë asnjë gjurmë. Më vodhën edhe floriri në tunel, edhe thesarin e bankës. Hajduti nuk është ende i kapur. Mister. Më vjedhin lekët sepse më duhet të blej pompa për ujin, t'i riparoj, të blej uj për të pirë, të hargjoj korent për pompën, kur me uj sjellsin paguaj që t'ma sjellin ujin e pishëm në shtëpi. Hajduti i bërtet, kapeni hajdutin, më vodhën edhe robat e banjës në pishin, ase kërkova fare hajdutin. Halal t'i ketë, andej nga ka ikur, hajduti më thëret dhe më këshilon që t'jem njeri ndershëm dhe mos vjedh.